Ministria e Mbrojtjes do të dërgojë 26 student për t'u trajnuar për gradën e nën oficerit në Akademinë e New Jersey-t në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në ceremoninë e zhvilluar me këtë rast, ambasadori amerikan Alexander Arvizu theksoi se ky program është një shembull i shkëlqyer i bashkëpunimit dypalësh, ndërkohë që u shpreh se ky trajnim do të ketë edhe sfida. The vision of this program has served to inspire many. Programi i trajnimit për oficer në New Jersey do të jetë një sfidë e re në shumë drejtime për këtë ekip, ndërsa këta burra e gratë guximshëm do të vazhdojnë rrugtimin e tyre për të bërë oficer. Ata do të përballen me orë të gjata, e do të përballen me detyra të vështira, por do të kenë gjithashtu mundësinë që të vizitojnë vende të tilla si Washingtoni, qyteti i New Yorkut, Philadelphia, e do të mësojnë më shumë për Amerikën, shumë më tepër se sa është e mundur prej librave, viteve dhe madje edhe leksioneve. Nga ana e saj, ministri i Mbrojtjes Mimi Kodheli u kërkoi të rinjve shqiptar të bëjnë më të mirë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të mbajtur lart emrin, dinjitetin dhe prestigjin e forcave të armatosura. E veçanta e këtij grupi është edhe prania e vajzave që do të nisen drejt Shteteve të Bashkuara për të trajnuar.